Në një skenë të Merri dhe të Rori për Francën duket se fati ka qenë me Silvestre, një djalë nga Franca, i cili i shpëtoi sulmeve në Paris vetëm nëpërmjet telefonit. Silvestre sapo kishte përfunduar telefonatën, ku një terrorist hodhi veten në erë vetëm pak metra larg nga vendi ku ai po qëndronte. Në kohën që po e mbyllja telefonin, ka shpërthyer para meje. Pash drita dhe shpërthimin dhe jam rrëzuar. Nuk e dija që po ndodhte. Nuk kam parë asgjë. Është telefoni që është goditur nga plumbi dhe më shpëtoi jetën. Në të kundërt kokainë do shpërthente në ajër. Silvestre ishte goditur gjithashtu nga predhat në këmbën e tij dhe bark, por është me faq që të jetë gjallë pas sulmit në stadium, i cili gjithashtu la disa njerëz të lënduar seriozisht.